ndryshe. Habe vini, zinxhirin. Hola muchachos, mi mbroma, dëgjues të tovar para dios. Hola. Que pasa? Nëse fjallë spanjisht të bëtë, një trurë. Si, hablamo në spanjol, porque nostro amigo Salzano Rapos. Salzano di Rapos. Está arrivando de la España aquí, nelle Albania. Es muy caliente, pero, si pas informacion që morëm, kishtë rën shumë shi. Dhe mua më bëhet shumë qefi, sepse ai se kishte shijuar ultimin e tij në Spanjë. Mirë, ne gjithmonë, po, i ndjes. Sepse nuk iket në Spanjë pa shokë. Edhe pa çadër, edhe pa çadër. Si ordinar, nuk i ashtu. Po shikon vetëm ai, nuk e di shikon vetë. Ja, po shiu se vija, se ka qenë se vija, sa për dini. Të vjen rufeja ku se pret, a do të çkemi? Mirë, ta them edhe këtë sepse informacioni duhet të jetë i saktë sa i përket lëvizjeve që bëjnë kolegët tan. Janë në nëntor 10 orë ka qenë në Gjermani për takuar kolegët tan të emisionit ndryshe atje në qytetin Hamburg. Mision Vyshlin Fac. Ka qenë ditë. Ka qenë ditë, po zbajme atë e ndryshojnë ata. Vyshlin Fac. Ndërse Salzano e kemi shuar në Sevilla për takuar kolegët tanë të emisionit ndryshe spanjoll, pra që bëhet aty në Spanjë. El Perro. Edhe ka taku besoj ata të çunat e El Perros. Po, edhe ata bëjnë kurthe si ne. Patjetër, sepse kanë ka ikur për të shkëmbyer edhe eksperjenca, sepse duan të na vjedhë dhe na kanë vjedhur gjithmonë, gjithmonë kanë kopjuar, gjithë Evropa na ka vjedhur. Por mos harro hadi ne këtë momentin tani të përshëndesim siç e kemi traditë të gjithë dëgjuesit tan, kudo që ndodhen, trafikantët kryesisht, sepse janë shumë të rëndësishëm për neve, sepse ata janë domethënë si më thën benzina, energjia, po energjia ose për makinën me bateri, bateria. Ku jemi si jemi? Mak çaku. I përshëndesim gjithë, kudo që janë. Ju duam shumë, gjithashtu përshëndesim në ditët me shi kryesisht dhe policët, sepse ka një detyrë vështirë, sidomos kur moti nuk është shumë i favorshëm për ta. Përshëndesim këtu edhe YouTube-sat, të cilët YouTube-sat, të cilët nuk kanë arritur, vërtet, të cilët nuk kanë arritur të dëgjojnë live emisionin tonë, po, se duhet të jesh patjetër në makinë dhe jo vetëm, ëh, kush ka kufi edhe mund të dëgjojë emisionin tonë. Ka disa kritere, për shembull, mund të jesh duke bërë dashuri me gruan dhe nuk ke mundësi ta dëgjosh radion në atë moment. Po, duhet të sakrifikoj një çift të dëgjojë emisionin tonë, tani. Ata mbarojnë punë, besoj. Hapin YouTube-in dhe i përshëndesim YouTube-sat, mos harroni. Në Top Albana Radio vetëm shtypni ndryshe. Sot e emisioni ndryshe do të totalisht ndryshe ato. Përpos fakti që filloi dhe ndryshe, filloi pa zërin kumbues të Salzano Rapit. Gjithë vërtet. Mbi të gjitha, po që po na ndjekin. Ku? Po na ndjekin nga pas. Sa po morë informacion që po na ndjekin disa njerëz kalient. Mirë, shpejt deklarojmë pasurinë për treguar se çdo të ndodhur në dy transmetime si gjithmonë. Se do vin ata? Do të vin ata. Do të vi ajo. Po kush është ajo? Do ta themi më vonë, mos ta fshesim tani surprizën sepse tani do përshëndesim atë gigantin. Salën me këngë speciale. Salë. Spanjolle mbi gjitha. Salë. E po le të kërcej Salën me gjithë makinën salsa. Vamos dron. Ne jemi ndryshe. Po sigurisht, more zoti kryeminist. Ja, pra, dashur dëgjues, ja ku jemi së bashku, do të jemi së bashku deri në orën 20:00, ndërsa për ata që dinë anglisht do jemi në deri në orën 8. Deri në orën 8 të darkës. Në spanjoll që po na vjen deri në 8-os. Deri në 8-os. Po, deri në 8-os. 8-os. Pastaj më vonë për telefonatat dhe do njoftojmë për njerëzit që sot e ftuar në emisionin e sotëm, do jetë prezantuesja më e re emisioni Portokalli. Një vina shtylla. Një vina sot do përballet me intervistë, mendoj ndryshe, simpatike. Po, simpatike dhe sigurisht mezi po presim që të kalojmë dhe të pyetjet pa nivel. Bra, patjetër. Vet ka shprehur kuriozitet për këtë rubrikë. I dashur Adi. Po. Unë s'të dhash as pak vëmendje kur filluam. Mendoj se ka ardhur momenti. Po, që të përshëndes. Ne do të shkarkojmë gjithë këto historia. Jo, ti do të shkarkosh historinë, po unë do të përshëndes me diçka shumë speciale. Ja. Që i shkon për 7 formatit tënd. Pra është diçka që vërtet është, nuk është lehë, e kupton, nuk është lehë. Oh, yeah. Por i shkon formatit tënd. Të lutem vino, një përshëndetje speciale për Adi Pojanën. Ichi su tiena, ichi su tiena, lutë mos këtë e imagjinoj në plazh Adi duke hequr sytjet. Tani Adi, çka ke për neve? Shiko, s'pari ta nisim me thënien e buzë mbrëmjes. Si është patjetër, po ta gjej çka ka. Kemi thënien e buzë mbrëmjes. Atëherë. Thënia e buzë mbrëmjes. Prit me sigël më vëllai. Jo, ti nuk bën. Okej. Për ta thënë, po.
Zonja dhe zotëri, thënja e buzë mbrëmjes interpretuar nga i madhi Adipojana. Faleminderit. Mirë, un kam një faleminderit, nuk mungon asnjëherë. Jo, po do të përshëndet Cila. Që po, është një shprehje, që më gjithmonë dhe thënje, por e transformuar në formën e pyetjes, sa do ta kuptosh besoj, ndoshta mund të jave përgjigje edhe këtu. Edhe ç'thot, ç'thot shpreha. Çfarë thot? Të jesh i famshëm sot. Po. Është zotësia e personazhit apo është idiotësia e njerëzve që e ndjekin? Ku i ka shkuar në mendje? Më raftë një pikë si e ka menduar more. Po tani do përgjigjemi ne apo e ka vetë brenda? E thot publiku, thot publiku. Mund tani si më shkrim. Kështu si kanë kohët i dashur Adi, është vërtet një pyetje ekzistenciale. Mendoj që është një pyetje që përfaqëson denjësi shoqërinë sotme, sepse siç e kemi vënë re edhe në misionet e famshme tashmë si Big Brother etj etj. Ku personazhet të këtij stereotipi janë bërë emblema e momentit. Pas ka qenë goditur pra shpreha. Jo vetëm goditur, mendoj e ka futur shpull disa. E shpulluar si shprehe. Bravo. Shumë e bukur si shprehe. Po, tani vision më prezanton edhe herë, dua një sigurim më zbërthe një sigurim tjetër. Pse çfarë? Atëherë zonja dhe zotrin, erdhi momenti. Letra nga populli, interpreton i madhi Adipojana. Faleminderit. Të lutem, dva prap faleminderit. Me sigurt që emocionon. Po çfarë kemi? Mirëmbrëma Dema sepse e kanë nisur në shumës, patjetër si edhe dy ne, po mirëmbrëma. Mirëmbrëma Dema të ndryshës. Përshëndetje i dashur. Nëse do të lexohet kjo letër që kam nisur në emisionin tuaj, do të thotë që kam rritur tek ju. Po erdhi o vllai, erdhi. Përdesa ne po lexojmë tashmë ka ardhur. Kishte trafik po erdhi. Unë që përshkruaj quhem Rebeka. Rebeka. Super emër. Dhe prej disa vitesh bashkëtoj me të dashurin tim këtu në Tiranë. Po i dashuri si ka Rebeki? Rebeshi. Po, jemi njohur rastësisht? Po. U dashuruam rastësisht. Oh, vërtet? Po. Wow. Po, si ka skenari shumë bukur. Ju me të drejtë mund të pyesni se çfarë problemi ka Rebeka? Dhe me të vërtet, unë kam një problem ku letrën në fund do të ambyll me një pyetje me shpresën por ja shak e rëkushit ju nuk për shikoni këtë që vëndër bashkë miqë është ai që vjen duke kërcyer nuk kam përdrebur oh, mba në furë njerës që si me tri o apë letrën si e gjeta, mi si e gjeta ku jemë se ma marë më tham pas ka marë malë për ju po në dëgjoje kur po vinje po dëgjoja, po dëgjoja dhe nga dëgjimi a i taksisi vënd të hynë të lartë mbi kalimin apo të gjata përsemija shfar legende por gjithës ishte taksisi shumë mirë i shpejt që e përshëndesim se ishte duke në dëgjuar e përshëndesim, respekt ishte fans i Colprengës. Mirë, do ta bëjmë këtë sepse është me të vërtet një thyrje rekordi Guinness do të thoja që ti nga Sevilla në Tiranë direkt në emision vetëm Salsano Rapi ka për këtë gjë. Unë mendoj ai meriton një përshëndetje special për këtë që ka bërë. Ai meriton ti heqë një tribut. Ai meriton. Ja, ka kët. Ai meriton një tribut. Të lutem, një dhuratë për Salsano. Atëherë le të supiena, ichi supiena, të lutem. Sa sutina ka veqë në portokalli, s'me vojë kërstive më, në më thonë të mijat, jo të tjera dhe. E se, se aronë jo, se, të mijat, të mijat. Helbete, gojte liga. Jo, jo, nga aronet e shumë të atë femërve që kam bërë. Gjithë si, suna nuk isha marrë mali për ju. Pa. Edhe neve. Dhe nuk e di kur hapat emisionin harrua të përshëndesni Vinin që pse sa përmendni emrin Vinin. Vinin po ndjes. Po mirë tash. Po të vëshëre diçka tjetër ka ndodhur se unë ndryshova dhe vend, po ta kesh vënë re do rri këtu tani etutje. Se u shoh të dyve. Ah, po je shumë mirë këtu. U tha se ka ndryshuar këty, që ke afru. Po jam afru pra. Dhe ftuar vërtet do ndjesh keq që e ftuara duhet pak më larg, ama shokun po, ta si do të jetë, do përshëndesim dhe një makinë e cila ka ardhur dhe nga Sevilla. Vërtet? Oh. Po, është në rrugës tash, domethënë. Po na dëgjon? Po na dëgjon edhe janë fansa të emisionit ton. O, të përshëndesim o makina. Respekt. Se e jam sigurt përshëndesim. Ja, do përshëndesim Redin me këngën. O, oh, Redi përshëndesim me këtë këngë speciale. Të lutem, vëre po Redi. Ichi supiena, ichi supiena. Kjo është ëndra e Redit. Gjithsesi,
besoj që do kalojmë një orë së gjysmë, një orë së gjysmë. Lezetëm tani, ha? E dëgjuat që të thatë që jeska, ja do hapim edhe një herë. Do ta bëjmë edhe një herë. Çfarë lat mes? Jetën e popullit se filluam, kështu që e fillojmë me siklin. Direkt, direkt. Pa, më jepni një sikël. Erdhi momenti i letrave nga populli. Interpretoni Madhi Adipojana. Niveli lartë shumë. High class. Mi mbrëma djema të ndryshes. Mi mbrëma, mi mbrëma. Po tjetër kam klapa reagim. Po tjetër kam reagim. Nëse do të lexohet kjo letër që kam nisur në emisionin tuaj, do të thotë që kam arritur tek ju. Çfarë? Po tjetër, po tjetër. Normale, normale, po tjetër. Është mos e normale kjo. Po jo, ka fillim. Po po. Po pra, po pra. Suaj po, suaj po, erdhi. Unë më shkruaj që me Rebeka. Rebeka. Pika pika. Tashon, kishte emër veçantë tjetër. Kam një gjë me Rebekën pasaj. Se kam dashur t'i vëjmë vajzën Rebeka dhe Eliona ka 10 vjet që qesh. Nga që si pëlqen te emër, s'në Rebeka. Por okay, kam një arsye, kam një arsye. Nes. Okej. Okay. Unë që më shkruaj që me Rebeka dhe prej disa vitesh bashkëtojmë të dashurin tim këtu në Tiranë. Po, Rebeka. Të lumtë Rebeka. Jemi një orë rastësisht dhe por rastësisht u martuam, u dashuruam. U dashuruam. Dashuruam. Po, bukur. Ju më të drejtë, me të drejtë. Me drejtë dhe ne. Sigurisht me drejtë. Mund të pyesin se çfarë problemi ka Rebeka? Po pra. Çfarë problemi ka Rebeka? Çfarë problemi ka kjo vajzë? Çfarë problemi ka mendon ti? Mendoj ka problem hormonal? Nuk e dim, ta shohim tani. Çfarë problemi ka Rebeka? Dhe me të vërtetë un kam një problem. Po ha moj motor. Ku letrën në fund do ta mbyll me një pyetje me shpresën se ju do të keni një përgjigje të pjekur. Të pjekur. Patjetër, patjetër. Patjetër, tre mendje më pjekur se kaq vetëm po e dogjim. Jo, kam një hipotezë. Tani ajo mirë që do përgjigje, do vetë të pjekur. Ne ta japim të freskët. Kruda, ta japim të pjekur, nuk e di. Jo, më të pjekur do japim zakt. Hajde të pjekur. Po, problemi është ky. Kruda thotë. Mish më mish. Po, problemi është ky. Dhe ka të bëjë me partnerin tim që quhet Guri. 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 Ba gjak partneri. O Guri, o tri me fleta, po është o Tom ka jo. Ska që... Guri. Dhe Guri është. Pas 3 vjetë bashketesa, a i nuk më kështë reguar që ishte me origin nga një zonë e largë të përgatese që e Guri Kamjes. Bo. Jo, më është Guri Kuq. Jo. Po vetes. Jo. Po mirë, dhe Guri Kuq. Ka drejt. Guri Kamjes. Burri mos të tregoj origjinën. Nga Guri Kuq, nga Guri Kuqi. Guri Kuqi, nga Guri Kuq. Dhe që për shumë vite kishte punuar edhe ngurore. Po. Guri. Ah. Është miniera e Gurit Kuq, po. Po, shi. Pasamajt sekrete të fuqishme. Mor. Sa kërkovan hard. Se sa bukur ishte, je fiks, po vetëm se ke deviju çik me emrin. Po merr. Para pak ditësh ai kishte shqetësime dhe pas vizitave doli se kishte gur në veshka. Gur veshka. Rebeka është mos është i fëmijë? Jam shumë e shqetësuar jo për gurin. Në veshka? Sigur? Personazh si bashkëjetues? Po për gurin në veshka. Për gurin sigur thot. Po, s'ka fajt. Dhe duhet të di prej jush se a është ngjitse kjo smundje? Dhe nëse është cila e mënyra që mund të transmetohet nga ai tek unë. Tani kësaj do të jam i bëjë shumë të pjekur, që ta dish ti, edhe pjekur po gjithë Rebeka kudo që ndon. Përgjigje gur. Tani Rebeka ka eksagjeruar që ne ka sjell letrën këtu në redaksin tonë. Kjo është për policisë. Se ne nuk kemi mjek, por me aq informacion sa kemi, miçi kemi dhe shok mjek. Po. Gurin veshka është një fenomen i cili krijohet nga papastërtitë që ka veshka që kanë kanalet urinare. Po, jo, është ngjitse thotë kemë. Po ngjitse vetëm po ju ngjit në veshk gurit. Nëse i bën pernitje heq gurit në veshkë gurit. E di si ngjit, nëse i bën llap veshkës së gurit. Atë po thotë, cila janë mënyrat që mund transmetohet? Dgjoj. Mënyra nuk transmetohet fare, vetëm se Rebeka ka për të vujt shumë, sepse do shohë gjithmonë që të urinoj guri. Nëse ai doli apo si doli guri gurit. Mfaqem zot bëjmë tepër banal, po nëse ai nëse bën guri. Ju konsideron si banjë, atëherë është gjitse. E vetë mja mënyrë që mund të ngjitet. Vetëm qofse guri është fetish, fetish me. Dhe se transporton guri nga kyke në bek. Po, me halë që një sa idiot që tubacioni. Po ky është, ore ky është monster fara, na nxorri atë që desh. Na nxorri. Na nxorri gurin vesh. Ja që qenga transmetueshme. Edhe vini na nxorri gurin nga veshka. Ja që tre goditje të
publiciteti. Mirë. Andiamo, andiamo. Dërgoj çuna me qerta me vonesë un, po i them të gjithëve, unë e dëgjova që ju e reklamuat edhe një herë, do të thonë anoncuat, por ne vina shtyllat do jetë në orën 19:00. Yes. Kështu që mos u rregoni nga Top Albania Radio.